Ich hab sonst. Ah, klasse. Mendon që Romeo për ndjetë pak në fajnë në ty? Fullë. Kërë fullë. Okej, që o fa? Jo, fullë marë të pilo dhëmëtë. Tani kërë fullë më ishtu kajtë. Për që fajnë? Edhe i fashë dhëmë, ma bua lavë. Që më duke edhe mu vetja fajtoj. Ishti, më duke si kur unë i keq. E njofë edhe me unë e di që e ndjekë. E njofë edhe unë. Në që se do të them të drejten, se që farë me ndoj unë, më ndi që Romeo nuk e da të më të keqë. Ma thonë, ma thonë. Por nuk dërvjë bashkëpar. Po ta fjallëm për... Ju. Po nuk dërvjë bashkëpar. Se unë pashë ishë të dy të tensionuar. Por nuk është Romeo nga këto që bëjmë goditje në nënbrez. Unë nuk do doja të shifja në mardhënje të këshia me njëri tjetër. Ose ju në mardhënje të këshia, po... Me hatër mbetje. Së po qëtë mu? Mirë. Te? A i mirë? Kam pas qëtë të shofë më hatër mbetje, da më të në tërë më. Së kena hatër mbetje? Baraj, te e pe që më njerë i ka shukri. Në sekundë parë. E sytë. Në klasën sytë. Në klasën sytë. Në këna kam një rësorë. Aqa jetë. Poj. I stresë e verate. Se e ka që stepë për gjithë në? Nuk kanë. Në ty? Së jam i stepë për asko. Kërse është më duket në mënërën që të letë. Që të janë? Dhe si të janë hapë. What? Ej, ke shumë të këshia këto, më të lakë. Ke shumë të këshia. E di. Bravo. Mirë ajo po e hipë më bëtë rëzë, që më më hajtë. Pse duke mi stejë për sërëzështë? Mhm. Pse stja përgjigje? Jo, jetë, po jetë shumë shkutra. Nashta që te bon shumë pyjtje? Sepse e kam kokën lëmsh. Sepse do të ha kokën në ty pasaj. Ha, vishën. Ha? Si shte do të hanë vesh. Të ha vishën. Të hanë vesh. Të ha krytë. Që gozë, flejti, prapë. Po, shikoj si... Shikoj si flejtë. Ullur. Ullur dhe krejti shetë. This is what I'm hot. This is what's the problem?
Lanam. Çfarë jete, a ça jete dhuro ta ka bëj ti. Në këto i kipa të thënë Në në të pëndë të Edhe firma pa më lëna Ja dhe një herë të shohë Jo, në qëtë në siklet me ty akoma Në qa? Siklet Me? Me ty akoma Për qa? Se di është momenti për ta thënë Po jam qik në siklet Nëse ja vlenë, më thonë të vijë Po jo nuk ka lidhje me ty, ose me gjërat që bën ti Thuj Të ta themë mirë qik fare më vonë Hë? Të ta themë mirë pak fare më vonë Por Dije që prap nuk jam 100% në sjellje si të doja të isha me ty. S'po të kuptoj. Me di. E mirë. Ha? Ma e sa e njofë nuk është në regu. Uza me shfarë do akullore njëzër, do të aborosisim nga budjeti imi. Qarë të dishtë të më në tonë, thëmë është ashtë. Se nësës është momenti ti. Nuk me ndoj që është momenti ta mamë, ta mamë, ta një. E pëse e njësa? Që tjeshtë të dishtë që jam pak në siklet. E shu? Po nuk është se më ndikon. Nuk është se më ndikon që ta ndërpres gjënë, them jo, fare, nuk ka lidhje. Asi e. Do t'a them, në më thëmë, por nuk është se më thjeshtë jam pak në siklet, përse. Po për që? Le. Edhe akullore, edhe çokoladë. I do të dyja. Unë dua me qumësht. Pa vetë.